Atëherë, ka një dakordsi? Zoti Berisha, për datën e zgjedhjeve, meqense ka qenë kusht? Edhe kjo jo, do të jetë seanca, janë dy seanca që kanë të bëjnë po ashtu me kalimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, sepse ende nuk janë kaluar të gjitha, dhe për mbylljen e agjendës legjislative që ka pasur kjo qeveri. Dhe pastaj do të jetë një debat për trevjeçarin, ta ende po e quajnë trevjeçar, se këta i kanë kaluar 4 vjet qëndrimin e qeveri, nëse llogarisim edhe fillimin e atij vitit 19-20. Mirë po, hajde ta quajnë si dojnë, më rëndësi është periudha qeverisë së tyre, do të jetë edhe një debat premten. Dhe mo shterohet, mbyllet rruga e vazhdimit tutje me këtë kompromis politik.